krep që bërë karakteristik e ka ëmbëlsin dhe stilin. Një vajzë sharmin të cilës ka mbetur prej kur nisi karrierën në muzikë e duke vazhduar si prezantuese. Është kjo Edita Sopjane e cila festoi ditëlindjen të dielën që shkoje. Oj, zemër, alëgjim, falim diri. Do ata 15 nëntor për të ishte shënuar në kalendarin e festave vjetora. Ani pse ishte pandemia e nuk mundi të mblidhte të shoqërinë ashtu siç kishte planifikuar, këngëtarja ditën e lindjes e priti pranë xhirit familjar. E nëse ju kanë munguar intervistat e saj, nxum në rubrikën Rrëfem e sjella atë si asnjëherë më parë. Faleminderit shumë, fillimisht që keni gjetë kohë dhe hapësirë me ardhë sot në shtëpinë tamë. Pikërisht për ditë lindjet tam. Unë realisht jam pas shumë pushim nga puna. Kur familja veç ishte bashkuar për të festuar me të, ajo ndoan me shikuesit ton emocionet të kësaj dite, si po ndjehte dita si një vetë më e madhe. Zakonisht ditën e ditë lindjes është një fandjenje nuk e ti. Nuk është se jam ndoshta veçtuqish kur zgjona më ngjesh, gjithmonë kam një farë ndjenje, nuk e di pse vjen ajo, kanë ardhur për cilë ndoshta edhe me lot, nuk e di a janë të gëzimit a çfarë mund të them, po nuk kam arsye në fakt pse për mos më qenë lumtur, edhe jam shumë e lumtur që po e pres edhe një vit më shumë, sepse kjo është gjëja kryesore. Sa më shumë vite kalojmë, aq më shumë përgjithësi kemi, po edhe aq më e bukur do të jetë jeta, po besoj. Ajo zbulon edhe dhuratën që mori nga personi i zemrës. Dhurata e parë ka qenë burrja, sepse ka qenë do të thotë pranë meje edhe nuk kam menduar që realisht mundet më ardhë edhe për shkak të situatës në të cilën jemi Albina, kështu që dhurata më e mirë ka qenë ajo për mua. Ekskluzivisht për në Zoom, Edita vazhdon të na rrëfej disa gjëra nga jeta private. Sot është edhe një arsye tjetër pse festojmë për shembull, sepse vitin e kaluar ishte një surprizë që u bë nga i dashuri im që unë propozoj për martesë, kështu që ne po e festojmë sot edhe një vjetorin që jemi bashkë, kështu që kemi shumë e shumë arsye për të festuar. Ajo ka planifikuar që të bëj dasmë në verën e vitit 2021, që si pasoj do mungojnë as veshje tradicionale, që donë të jetë një nuse vërtet. Po zgjedhjën e vallos, a e ka bëj dita enda. Nuk është që po du me i dhonë vetës stres në shtatë shumë, sepse i kemi edhe disa muj për para, kështu që tashmë është gjithë shka më i letë, falë edhe bashkëpunëtorve që i kemi dhe që janë të gatshëm të thotë për me bashkëpunu në gjitha format. Detajet e dasmës nuk përfundojnë këto. Edita po ashtu ka treguar se motra e saj nuk ka bërë ndonjë ceremoni, e që e do adetit që dikush nga vajzat e familje Sopjane ta bëj. E di që mami ka me pas shumë qef që unë me pas edhe një kana gjasë edhe mi bë ato taman në njërë tradicionale. Edita tashe 5 vite është edhe prezantuese e emisionit të mëngjesit në Radio Televizionin e Kosovës. Si është mundur ta gjejë një mesatare mes muzikës dhe prezantimit? Pra, persona të rëndësishëm të fushave të ndryshme. Dhe përpoja profesor, cilat fusha kryesisht, sepse ka shumë fusha të ndryshme që do të përfshihen në konferenca, po jo?
as edhe një ditë të vetme nuk ka qenë ajo fjala e mëngjesit që më thonë, o zot, pse sot do të më ikim punë atë. Gjithmonë kam thënë, o zot, shqyr, edhe jam kështu si tip shumë pozitiv. Edhe kështu shoh të paktën unë e vetëm, por edhe të tjerët që kam vlerësojnë. Kështu që kjo e bën ndoshta edhe më të lehtë çdo punë që unë ku marr përsipër. Duke qëndruar gjithmonë pranë familjes, sepse jam tip shumë familjar. Ajo pohën faktin që në muajt e pandemis nuk ka qenë aktive me ndonjë projekt muzikor, e ka qëndruar pak në hije. Madje nuk ka dalë as në intervista, tani pse ka pasur shumë ftesa. Po gjatë kohës e pandemis isha shumë ma zënë ndoshta edhe për shkak diplomimit në degën master që kisha, sepse kisha lënë ku të gjatë vetëm temën e diplomës, kështu që ka qenë një veti mbarë ndoshta që me ju përkushtu një 100% kësaj periude pra diplomimit. Nuk e dija e kisha pranu edhe për të më kishtë thënë ti sot që po vjen, kështu që shumë mirë që pas ka arë si surprizë edhe për realizojmë këtë intervjuë sot. Edita Sopjani dhe Adelina Berisha, përveç kolege që ndojnë të njëjtën sken e pasion për muzikën, ato janë edhe familjare. Shpesh është diskutuar në mediat roz raporti tyre, duke thënë që vajzat nuk janë edhe ashtë të afërta. Edita thotë të vërtetën në kësaj tema. Mëndët edhe burimi me për cjell pak. Me Adelina, na natyrisht jemi edhe familjare për ata që nuk e din, edhe takohemi atë sa na ipët mundësia, ndoshta edhe për shkak të obligimeve, jo për diçka tjetër. Është një pyetje që shpesh na e bojnë, nuk e di se nga janë ato mendimet e tyre se ndoshta na nuk flasim ose ne nuk është se kalojmë më së miri, po nuk është diçka e tillë. Realisht ti mundesh vetëm ditë, ndoshta edhe brenda familjes ne ka raste që nuk mundemi më pa për shkak të punës, jo për diçka tjetër. Kështu që edhe Madelina ne i qëndrojmë shumë mirë. Jemi të afërta, bele na thonë që përngjojmë shumë. Por aja ka uru ajo ditë lindjen e ditës. Pa tjetër që po? Asaj nuk i mungojnë falenderimet për ata që e kanë ndjekur për vite, e vazhdojnë të bëjnë një gjë të tillë edhe tani. Madje këngëtarja dhe prezantuesja e njohur premton edhe diçka. Falni sa më shumë dashuri. Edhe duini njerëzit, duini vetën në radhë të parë, qëndroni sa më afër familjarëve, njerëzve të dashur të juaj, sepse jeta është shumë e shkurtë, edhe fatkeqësisht po na mungon diçka e tillë ndoshta në familjet tona. Kjo ishte Edita Sopjani jashtë ekranit, që realisht është pothuajse e njëjta pa pasur nevojë të ndryshoj, duke munduar të jap gjithmonë mesazhe motivuese për të rejat. E ditën mos e harroni, Edita do të cilë gjithmonë projekte të reja, qoftë me muzikë, qoftë edhe me anë të televizionit, tash jam pjesë e saj tash të disa vite, kështu që do të jem gjithmonë pranë juve. Faleminderit. Këngëtarët e rinj po shtohen dita ditës. Talenti tyre është me të vërtetë i padiskutueshëm. Këtë herë kemi të ftuar Art Rushitin, që mund të njeheni më afër me të. Arti ka debutuar në skenë me projektin e dytë, të titulluar Besone, e për në Zoom flet më tepër për këtë këngë. Nëse se ke po ato rrugës te, se din kuptimin e të bukës te. E kam prit shumë mirë krejt rinia, njerës në Instagram dhe i kam ndroj shumë për këtë për kraje. Edhe po ashtu jem shumë i knasht me gjithë shka të rrëfti projekte. Se s'moj mundo prej sajna.
Lajmë tutje na tregon që videoklipi ka përfunduar për një ditë, sepse ekipa ka qenë e madhe. E Arti nuk harron me përmend bashkëpunëtorët e tij, që për muzikën është përkujdesur Dehart Sulejmani, ndërsa teksti është shkruar nga reperi Elinal. E nëse i keni shikuar dy këngët e Artit të realizuara me klip, e vëreni që vëmendje në paraqitjet e tij ai kushton edhe gjinisë së bukur. E dim që konkurenca është e madhe dhe përtimi në muzikë jo dhe aq i lehtë, por pse duhet ta dëgjoni Artin, cila është veçantia e tij që e bën të dallohet nga të tjerët? Në anën tjetër, këngëtari Rushiti pohon faktin që performancat live janë tejet të rëndësishme dhe ka përgatitur veten edhe në këtë pjesë. Por, sa ka pasur për kraje nga strada aktuale, e thot vet ai. Kur jemi tek muzika që bën dallon nga të tjerët për rrymën që ka zgjedhur të argëtoj. Ani pse stili ti mund të duket si të jetë një reper, por në fakt për këtë gjë ai e ka një mendim. Arti ka zbuluar se është duke punuar në disa projekte të reja që pritet të publikojë në muajt në vazhdim. Ato do jenë të shoqëruara edhe me videoklip. E Radhës është një balad imrore e për zom artisti ri ka thënë që për momentin do fokusohet që të sjell këngë solo e jo duete, por në të ardhmen kjo gjë edhe mund të ndryshoj. Për fund nuk ka si të mungoj një mesazh te jet i ëmbël nga simpatiku Art.
gjatë maskën edhe gjatë telefonit. A ju ka ndonë nëherë mi harru, se që shkeni reagu kur nuk i keni pas syzat, nuk i keni pas maskën? Jo, asë nëherë. Leta telefonin qilë cikirit. E që ka ndonë nëse njënë në harën? Këthej në e marë. A ka ndonë që fash mi harru? Qilë cinë ma shumë. Oho, me një zashtë. Po çon, pa çont nuk dal kur. A ndodh me harun ai har? Dokumentat. Pa dokumenta, sidomos nuk dal. Jo, s'ndodh. E kam shprehi. Telefonin kuletën. Çelsat. A ndodh na her me haru? Po. Kto sanet primore që na vijn kur dalim? Çantën, kuletën, dokumentat. Këtu thënë, telefonin po ka një herë ndodhë me harru. Atë ka ndodhë kuletën me harru, mësë me pas të hola me pagu kafe? Në kafe së shqy dalë edhe shumë, mirë po më ka ndodhë dhe ajo. Cikorët, normal. A shumë po pena? Jo. E kuletën, a ndodhë me harru në e ha telefonin? Kuletë zboj, nuk kam kuletë. Telefonin. Laptopin, po që t'i bëjmë? Po gjendin se janë këshu në Find My iPhone ose Find My Laptop, so i gjej prapë. Cilat janë tri sanët që ti nuk harron mi marrë me veti kur dalë? Telefonin dhe adaptirë në telefonin. E që ka ndodhë nëse na i heri harron këto? Thej na i marrë prapë. Gjonat personale si që është edhe letur njoftimi, po na i na matë vogla tash. Edhe s'kina në letur një fëtë. Zahonisht edhe kuletën. A ndodh me harru në ajherë? Që shkeni reagu nështë ta kur s'keni pas t'holla me pagu kafe? Su m'ka ndodh, dhe dhe shqita është asë njëherë. Ka ndodh që edhe shoqa në herë, ka ndodh me ma pagu, se diqka. Nuna tjetërës. Në marë kuletën, telefonin edhe qështë në Vanesës. Që ka ndodhë nëse njënën e harën? Duhet më këtim banet. Drejtë me thonë, tash për tash marrë tjej për maskën. Telefonin kur kam ko. A ndodhë nëherë me harru maskën? Tash për tash jo. Në fillim po, tash për tash jo. Syzat, pas syzat s'dalë, kur kërkun? Cigaret edhe një atë 2 euro. I marrë me tina i kafe. I ka munguar skenës për një vet. Jam bër fix 12 muaj që kur Nika nuk soli diçka të re për dëgjuesit e saj. Ajo ishte e ftuar në emisionin Zoom e foli më tepër rreth kësaj pauza. Kjo një vet pauzë ma shumë u kuan për vetën ta. U kuan që e kum po ma shumë pavoshme për vetën, personalisht si njeri, si karakter, si Nika. Për ku gjatë jetë, nuk është që me qenë se punu, muzikë tonë kohë me projekte me Sana Amo, sa i përket me lanë su diçka, jo. Por pse vendosi që të rikthet pikërisht në fund të vitit 2020? Se bashkë nuk e pas ka mendu. Faktikisht, unë kam pas dëshirën jo me zgjatë dhe qatë shumë kjo pauza, po që e boni dvetën kjo koronavirusi, kjo historia jone e përdeshme. Edhe kjo është pjarësujë, fësani që më ka dosh me shty ma shumë karierën se që kom pas plan me shty. Madje Nika nuk e lansoj një kënga autoriale, por i mejkune Oj Kosovë. E gjithmonë e këmë pasi një plan tjetës ta me pas një kohën që kështot Kosovës. Nuk e di nështëta, veshtë e mi kam dëgju shumë fjallë patriotike, përshka kësë më vi prej ati vendit. Edhe
nuk e di, ndoshta gjithmonë ku pas atë reflektime që një herë në jetën tham du me pas një projekt që i kushtohet vanit Këngëtuarja tani më menaxhohet nga Shkumbin Kryezio, e kanë disa plane për projekte të reja, por kuptohet që Nika do vi në zhanrin që ka qenë zakonisht. Për stili muzikës gjithmonë qëndron Nika që u kanë. Ama Albin me tregu drejtën ajo që ka ma shumë, unë bëj sane që ka mund bënë mundi e lumëtën, që ka mund kesh tyra, mund kesh zamra një aspekt. Edhe momentin që ti punën, po dhe, ka një herë edhe puna e te për vish pun, a petë përfundon një person e paljumë të njëtën të ndë, se nuk jetu reflektu diçka ma mirë për vetën të ndë, unë me najtë pakë. Kure dim që Shkumbini e Mimoza janë qeft, a ka menduar Nika të bëj një bashkëpuneme këtë të fundet? Me Mimozën është diçka që së pas nga mendu, kena qenë bashkë, kena qëndru bashkë, pa tjetër që nga ka rao me folje dhe për punë. Nëse mundet me ndohë diçka interesante me përzime hip-hop me stilin e saj, R&B dance hall, mix me stilin e saj, nëse kështë dohë diçka interesant nga i sanë, muj me thonë që nështë apo. Të kalojmë tash të jeta saj private, gjatë kësaj kohë kur ajo nuk ka qene praneshme në intervista e media, a ka pas diçka të re. Ashtu që e para, parës është aj, ma ndej dhe njerëzi që më rëthojnë, familja, shoqënia, kam një rreth jo shumë të madhe, Albina, dhe ti e din që jam pak ma e rezervume si person, ama ata njerëz që i kam për rreth, dashnia e tyne. Ajo për në Zoom ka zbuluar se kënga radhës që do jetë solo titullohet Dashni Haram dhe është zhiruar edhe me videoklip, por Nika nuk përjashton mundësin që të ketë edhe duetën në të ardhmen e afërt. Tyre aktorëve të pa talent nuk e ku agjen vendin në asë një shfaqe edhe për të dovash. Pandemia nuk i prishe dhe aq punët e dramaturgut jeton e ziraj dhe regjisorit Agon Miftoaret. Ata këto javë patën premierën e dramës Audienca e Vashlav Havelet. Pjesë kësaj drame ishin edhe aktorët e njohur Shpëtim Selmane, Duka Gjempo Drimaj, të cilët ishin duke bërë prova në teatri Nota. Në audienca e Vashlav Haveli trajtohet një drejtori një teatri që vizitohet nga një hetues policia. A i ka me vete një dosje hetimore të quajtur dosje teatre. Jo është mërë se kemi ndaluar me leqë, hetuesi vetuet të shkruaj në deklarat më kuar, pas e e palis, para e leqën, pajtohet dhe në shkruaj në dhe kaqë, pajtë, pëse më e leqën? Pse? Se shkruaj me një gjerë. Tak. Por kësë është një hetues do si do, për një asit tipi kur rështori cili para se të ka përsen nga një lëndë në tjetërën, studion, analizon, informohet e tek pastaj njës hetimet. Regjisori Agon Miftoari për në zonë foli më tepër rrëth kësaj drame duke thënë që provat janë në përfundime sipër dhe se prat me padurim premierën. Qysh në fillim me dramaturgun, autorin e dramës,
me jetën e Zirajn, e kemi diskutu idenë e dramës e cila ka buru prej disa përvojave fillestare të cilat i ndajmë bashkë, sepse dytë kemi qenë udhëhec artistik teatrit kombëtar në periudha ndryshme, jetoni para me dhe disa të përbashkëta ose disa ngjarje që i kemi diskutu kanë qenë burimi ose ato shkëndijat e para të një tregimi që do të mund të kthehe në dramë. Rall ndodhë të jem ka qiqet para premierës, po ja që me këtë projekt jam po ndihem shumë komod për shkak të sigurisë që kam pas prej fillimit në tekstin e Jeton e Ziraj dhe sigurisë natyrisht të dy aktorëve të shkëlqyshëm që janë Shpëtim Selmani e Duka Gjim Podrimi. Por pse vendosën që titulli të jetë pikërisht audienca e Vaclav Havelit? E bazuar të dështa më shumë si struktur të audienca e Vaclav Havelit, e cila është një dramë e njohur, e cila ka qenë e njohur për publikun tonë që është në vitet e 90-ta, ka qenë një produksion i suksesshëm. E si struktura është e njëjtë me audiencën, e ngjashme me audiencën e Havelit, prandaj është edhe titulli Audienca e Havelit që në fakt krijon fillimisht një varg konfuziteti, po që lidhet edhe tematikisht me shfaqjen e gjithë ky konfuzitet. Agoni vazhdon të tregoj se për shkak të masave për parandalimin e përhapjes së virusit COVID-19, janë munduar të mobilizohen me ekipën, që të përshtaten me orarin e daljes e lokacione të ndryshme. Edhe ulset e teatrit do të jenë këtë herë më ndryshe. Nga 180 sajzë në kushte normale, këtë herë oda do përgjysmohet bashkë me mbajtjen e distancës. Burokracia është armiku më i madh i këtij vendi. Kërkuesarës duhet ndihmoj, edhe nuk e ke ditë sa kesh mbi janë. Për çfarë më pafaqe? Janë këta që duhet diskutojmë për gjëra triviale, gjëra që shoqëritë e civilizuar e kanë tekaluar moti. Regjisori Miftare e ka një porosi për të gjithë shikuesit besnik të teatrit. Artistët dhe njerëzit që merren me artin kanë gjithmonë dëshirë më shumë që ta krijojnë produktin, ta krijojnë veprën edhe të presin që publiku ta shijojë atë vepër pa pas shumë dëshirë për të folë për të, jo nga që s'kanë çka thonë, po nga që disi si sa më shumë flasin për punën tonë, aq më shumë edhe e zbehim atë. Në anën tjetër, aktori Shpëtim Selmani pohoi faktin që edhe provat mbahen me disiplinë sikur të ishte një premierë vërtet. Çdo provë ka gati një javë që ne e kemi bërë sigur tjetë një premierë, edhe jemi munduar që me gjitha kapacitetet tona të japim gjitha të që duhet të jepet sikur se edhe një premierë. A i po ashtu thot se teksti i Audienca Vaclav Havelit ka qenë shumë i mirë dhe i veçantë, e për këtë e ka një arsye. Teksti është jashtëzakonisht i pranueshëm, i akceptueshëm për masën këtu në Kosovë dhe sidomos lehtë i depërtueshëm në realitetin që na jetojmë çdo ditë. Duka Gjim Podrimi i tregon se gjatë kohës që vendi ishte në izolim, ka biseduar me Agonin dhe Jetonin për realizimin e kësaj drame, por edhe shija e tij është njësoj si e Shpëtimit, për kohën me pëlqimin e këtij teksti të shkruan nga Jeton në Ziraj. Dugen e kemi pa aktiv në shumë shfaqe, kur zakonisht ishte vet i 10 apo i 20, e në dramën Audienca e Vaclav Havelit ishte veç vet i 2. Ma shumë personazhe, nështë në teatrë kombëtar ka pas deri 20, me qendrën multimedia kemi punu një shfaqje ku kanë qenë 5, 6, 7, adin me 2 aktorë, kemi lujt na me 3 kure kom pas shfaqje në diplomës në Dodonë, po që kjo qaq ekipe vogël, edhe kemi qëllu po gjetë që merëm i vesh shumë mirë edhe nuk ka pas as edhe një, adin një, as kontradikt, as ka pas që me thonë, adin jemi kuptu të e për mirë. Në disa pjesë të dramës ka edhe pak shprehje eksplicite, e cili është mendimi aktorit Podrimaj për këtë pjesë.
kemi panane për shfaqje në Kosovë që janë eksplicite, me thonë, tash s'po di edhe me definu adin qka po mendojmë për eksplicite, po ideja është që nuk ka thyj kur gjo. Është një skenë ku ka me qenë pak ndoshta ma e disturbing, me thonë, por që nuk, adin, edhe ideja ka qenë qashtu. Për ndryshe, kjo dramin skenot për e herë të partane, e që regjisori Miftari shpreson të përkthehet edhe në gjutë tjera, si që ndodhë zakonisht në tekstet e dramaturgut Neziraj. Probleme me Rozin. Ajo është e pa lumtur, gjithë e pa lumtur, po ne nuk kemi fabrike lumturisë, nuk prodhoj lumturisë. E, bërë atë që. Edhe kjo javë është karakterizuar me publikim të projekteve të reja. E nisi me Esto i cili soli Më Fal, që u vizualizua edhe me videoklip. Teksti është shruar nga vetë këngëtari i cili ka bërë edhe muzikën. Pas një pauze relativisht të gjatë, Fjolla Krasniqi vendosi të rikthehet. Ajo këtë javë ka publikuar baladën e titulluar Gënjeshtra, që është punuar nga baba i saj, kompozitori Naim Krasniqi. Çdo javë nga një këngë re, bëhet fjalë për Irkenc Hyka. Ai gjatë javës që po e lën pas ka përfunduar gjirimet e videoklipit të ri. Zoom ka mësuar që ky projekt muzikor mban vulën e vet Irkencit, i cili ka bërë muzikën duke shkruar po ashtu edhe tekstin. Vëllezërit më të komentuar të momentit janë bërë bashkë për një projekt të ri. Zoom ka mësuar që Mozik dhe Getinjo javën që shkoi kanë xhiruar videoklipin e bashkëpunimit të tyre më të ri që pritet të publikohet së shpejti. Argentina Ramosaj ka vendosur të rikthehet si soliste me një projekt të ri. Këtë ka bërë të ditur vetë ajo duke publikuar një imazh në rrjetin social Instagram. Kënga do të titullohet Who I Am e që do lansohet me datë 30 nëntor. Përndryshe, pishmani shtepruria saj e fundit në bashkëpunim me Young Zerka. Anita është duke punuar në një këngë të re. Në zumëson që këngëtare atraktive i ka gati 4 projekte në gjuhën Shqipe, por që janë shtyrë pak për shkak të situatës aktuale. Për ndryshe, kënga saj e fundit ishte Lonely, e lansuar vetëm në verzionin audio me tekst.